solene, një tradite re, e cila po fillon tërshën e Kosovës, është interrumi kongresme i shkuej falenderime më të mira, qeverisë Kosovës, popullit Kosovës. Do të gjoj pisa fjallë të jetës të vetës se kongresme, edhe të angazhimi ti, e të informim të punës e qeverisë venit, por pasu e gjithë të regullit të punës qeverisë, Ne e shfrytëzojmë këtë mundësi që kemi sot me ju kërkue, me ju lutë si mikë dhe si njeri që gëzon autoritet të madhë në Washington, që të bashkohemi edhe njëherë, si ku në etapat më të rëndësishme të Kosovës, pra Washingtoni, edhe të muj me përmbyllë qështet e mbetura të hapura për Kosovën. Ne mendojmë se pandimin e juj direkt dhe parolin e Washingtonit direkt është vështirë me mbyllë qështet e mbetura të hapura nga viti 99 për Kosovën. Pra ato që janë mbyllë ende, edhe ju lusim e kërkojmë ndihmën e juj, në emër qeverisë Kosovës, në emër popullit Kosovës, po pashtu ju garantojmë se një këtë ndihmë do të nderojmë duke zhvillu demokrasit mirë fillë në Kosovë edhe duke punu që të gjithë me undi të lirë në Kosovë, e shumica shqiptare po, por edhe komunitetet etnike, dje kishim rastin me qenë bashkë edhe me profesorët të komitetit sërbë në qeverinë e venit, me ata turqë, me Roma, Shkali, Egjiptas, me Bosnjakët jemi bashkë punojmë këtu, pra të gjithë në Kosovë do t'i gëzohemi kësaj ndihme që është më së nevojshme në këtë kohë. Well, Mr. Prime Minister, the only thing I would add is that this is what it's all about in terms of democracy. And this is really something that's happening. And all of you have a wonderful opportunity to really be the fathers and mothers of Kosovo democracy. We always look at our republic. Këqyrim Republikën tonë, shtetin tonë, më shumë se 200 vjetë dhe i shiojmë të gjitha ta themelues të demokracisë George Washingtonin e të tjerët në shtetit të bashkura dhe ju tash jeni George Washington atë ditëve bashkohore, Martha Washington dhe të gjithë të tjerët që e kanë ngritur atë pavarësinë dhe lirinë në shtetin e bashkuara. Historia jonë ka dalur nga një revolucion shtetin dhe nga shtypja që është bërë mbi Kosovën gjatë gjithë atyre viteve, është shumë lehtë që njerëzit të jenë të zemruar, të hidhur për atë, dhe të marrin veprim për emën të asaj gjëje për shumë vite që ka ndodhur këtu në Ballkan. Por kosovaret kanë vendosur se ata do të ndërtojnë një shoqëri të pavarur e cila do të ishte përgjigjja më e mirë ndaj çdo shteti që nuk duan ta pranojnë këtë demokraci të re. Për këtë arsye besoj se kosovarët do të i kalojnë të gjitha dhe kjo do të jetë një demokraci e sukseshme. Me në nënëtheshjen tuaj, zoti kryeministër, si dhe të ekipit tuaj.